Futbolli shqiptar humbi të mërkurën një nga legjendat më të mëdha të historisë së tij. Ish portieri i famshëm i kombëtarës shqiptare në vitet 1950-1964, Sulejman Maliçati është ndarë nga jeta në moshën 94 vjeçare. Para 5 ditësh, Maliçati është rrëzuar dhe është dëmtuar rënd. Me gjithë përkujdesin e mjekëve, ai nuk mundi të përballonte dëmtimet dhe nuk mbijetoi. Në ndër të tij u zhvilluan homazhe në hollin e qendrës së kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës. Emra të njohur të futbollit shqiptar, qytetar dhe drejtues vendor, i dhan lamtëmirën e fundit mbrojtësit legjendar. Maliçati ose siç njihet me pseudonimin Macia Ezez e portës kombëtares shqiptare, lindi me 1 gusht 1928 në qytetin e Kavajës. Maliçati luajti për klubin e vendlindjes Besa, përpara se të niste një karrierë të suksesshme me Partizanin, duke fituar 7 tituj lige me klubin. 2 vite më parë Maliçati u nderua nga presidenti Meta me titullin e lartë ndjeri kombit, ndërkohë që për kontributin e dhëndër vite në sportin e futbollit, portieri legjendar është nderuar dhe me qytetin, qytetar ndjeri Kavajës dhe mjeshtër i nderuar i sportit. Maliçati ishte një ikone padiskutueshme dhe një shembull frymëzimi për gjenerata të tëra sportistësh.